Për zotë i kryetar, të ndëruar deputet, pas një javë ndodhëm sërisht në këtë vend, në një akuzë tjetër, nga prokurori i përgjithshëm në Republikës Shqipërisë. Nëse në rastin e parë, pas të arsyeshme të flas nga karrigja e deputetit, tani jam në këtë foltore të shenjtë, për të shohur ju dhe gjithë opinionin publik. Unë jam betuar jo vetëm si deputet, por edhe si malësor në rregullat e traditës. Dhe jo si ndonjë nga këto malësorë të ditëve të sotme. Pra, nuk kam kryer asnjë vepër penale, asnjë krim në jetën time. Unë nuk kam vrarë apo shtyrë asnjëri për të vrarë apo për të kanosur njëri. Po ashtu du t'ju them të ndëruar deputet Kuvendit Shqipërisë dhe të gjithë zgjedhësve të mi në qarkun e Shkodrës, se nuk ka asnjë vendim të formës prerë nga asnjë gjykatë shqiptare apo belge apo në asnjë vend të botës. Unë kam respektuar kushtetutën e Republikës Shqipërisë si qytetar, si përmarës, si politikan dhe si deputet në këto 18 muaj. Sot jam gati t'ju shpjegoj dhe t'ju sqaroj para zgjedhësve të mi dhe para gjithë shqiptarëve të gjithë akuzat që bëhen ndaj meje. Do të zgjatem paksa, por keni durim dhe më ndjoni. Është vërtet që në 1998 unë kam emigruar drejt Belgjikës, si gjithë shqiptarët nga hallet tona, dhe atje kam kërkuar azil politik. E vetmja rrugë për të siguruar një dokument në Bashkimin Evropian ishte në atë kohë paraqitja si shqiptar i Kosovës, sepse shqiptarët e Kosovës në atë kohë vunin genocidin e Miloševićit, dhe vetmja mënyrë për të marrë një dokument ishte kjo. Pasi kam qëndruar për rreth 4-5 muaj atje, mua më është refuzuar qëndrimi atje dhe unë kam lënë Belgjikën dhe jam kthyer në vendin tim. Pas kësaj, unë për herë të parë emrin Aleksandër Kurtit e kam dëgjuar pas pak ngjarje, kësaj ngjarje që ndodhi. Unë duhet i përcjell ngushëllimet e mia më të thella familjes Kurti, bashkohem me dhimbjen e tyre dhe do t'ju garantoj atyre që unë nuk kam asnjë lloj lidhje me këtë çështje. Trupi pa jetë i Aleksandrit u gjet nga policia belge me 5 mars 1999. Unë kam deklaruar se nuk kam qenë Belgjik në këtë kohë dhe nga kjo kohë deri në 2004 unë nuk kam shkelur kur në atë vend. Këtë gjë unë dhe avokatja ime e kemi bërë më së qartë organeve belge. Sikur mos mjafton të kjo, në mars të vitit 2013, familja ime në praninë të 24 burrave edhe 2 klerikëve ka bërë be familjes Kurti. Dhe shumë nga ju e kuptoni shumë mirë se çfarë do të thotë be dhe çfarë do të thotë falje në gjaku. Është një ndryshim shumë i madh dhe ftoj median ta përcaktojë mirë këtë çështje, sepse bënja be me 24 burra dhe falja gjakut kanë një ndryshim shumë të madh, shumë dramatik. Në këtë botë ka shumë njerëz berrëshëm, por familja Froku i ka dalë borxhit me moral familjes Kurti.
Gjithashtu, edhe një herë do t'i lutesha gjitha medjave që këtë informacion që ka sjell Belgjika dhe që është futur në relacionin e prokuris, ta verifikoje mirë me saksi. Nëse doni ta provoni, unë kam edhe pamje filmike, edhe firmat e këtyre 24 burrave që kanë firmosur në këtë B, që ne i dalim borxh kësaj familje dhe gjithë burrave të Krahinës. Edhe atëherë edhe sot, unë nuk jam shmangur për asnjë moment përgjegjësisë ligjore. Por për 16 vjet, drejtësia dhe autoritetet belge nuk kanë gjetur as edhe një provë që të më fajsojnë mu. Po ashtu, avokatja ime Karin Kuklet e ka provuar para drejtësisë belge se unë nuk ndodhesha në atë kohë në territorin belg. Fatkesisht, këtu në Shqipëri pa bërë asgjë, prokuria dhe politika të bëjnë kriminal, trafikant, tutor edhe gjithçka. Zotëri deputet, me lejoni të ndalojm në disa momente. Në vitin 2004, autoritetet belge më kanë thirrur si i dyshuar dhe unë për 2 muaj kam qenë ndaluar aty. Dhe pas 2 muajsh jam liruar pa asë edhe një kusht nga gjykata belge. Në vitin 2010, jam dënuar munges 10 vjet, dhe gjykata lartë shpalli pa vleshmërim e këti dënimi, duke me shpallur pa fajshëm dhe duke rikëthyrë qeshtje. Pa po e theksoj, edhe pas 16 vjetësh, prokuria përgjithshme dhe drejtësia atje nuk ka mundur që të gjenjë qoftë edhe një provë sa më të vogël, sa do të vogël ndaj meje. Unë sot jam kryetar legjitim i një partije, Partisë Krishtian-Demokrate Shqipërisë. Unë jam i ri në këtë parti, por edhe në politikën shqiptare. Shumë kush ja dedikon suksesin kësaj partije Mark Frogut dhe pasurisë që ka mbledhur Mark Frogu dhe familja e tij gjatë gjithë këtyre viteve në emigracion dhe në biznes. Në fakt unë i kam nevëritur këtë zëra dhe i kam dhënë përgjigjen thashëthemeve. Shkodrant, Pukjan dhe Malësia Madhe kanë votuar Mark Frogun dhe Alternativën Krishtian-Demokrate, jo se Mark Frogu ka pasur para dhe është i pasur. Sepse këtu ka edhe më të pasur se sa unë. Dhe ato që ishin kandidat atje ishin të pasur, sepse ishin pushtet për 8 vjetë. Dhe kjo nuk ka lidhje dhe nuk ka të bëjë fare me pasurinas me paranë. Dhe në fakt pikërisht sot, ato njerëz që shpifin dhe bëjnë politik me akuzat ndaj meje dhe me hallet e mia, nuk din të bëjnë gjë tjetër, vetëm të shpifin dhe të përbaltin figurën time dhe të familjes time. Unë jam nënshtruar gjithmonë ligjeve të shtetit shqiptar. Kam hyrë në zgjedhjet e 23 qershorit 2013 me të gjitha, duke plotësuar gjitha kushtet për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. Mandatin tim më kanë dhën sovrani i qarkut të Shkodrës, më ka certifikuar KQZ-ja, Kolegji Zgjedhor. Vleshmëria e mandatit tim është provuar në këtë kuvend nga Komisioni i Përkohshëm i Vleshmërisë së Mandateve. Nuk jam futur në këtë parlament nga drejtarja, por jam futur nga dera. Dhe
një milion vota ishin përgjigja më mirë për gjeverisjen e kaluar. Por them nga kjo sallë e kuvendit, kush kërkon të kriminalizoj këto vota e ka shumë gabim. Nuk ka bank as band që të blej vullnetin e popullit për ndryshim. Këtë harrojeni. Kjo majorancë ka për detyrë të mbroj votën që u ka dhënë të bardhë shqiptarët me 23 qershor. Humsit të ta bëjnë piskte. Duan të halmojnë edhe politikën, duke kërkuar bandit në këtë parlament. Por unë nuk lejoj askënd që t'i shes shqiptarve dekriminalizimin si sapun për djath, duke përdorë ku fomentime politike dhe duke hedhur balt mbi figurën time, mbi zgjedhësit që më votuan mu, mbi familjen time. Nga kjo sallë, shpesh herë, padrejtësia ka marrë fuqin dhe drejta ka marrë arratim. Në këtë sallë janë bërë shumë amnisti, pazarët pista, por unë sot nuk jam këtu për të bërë gjyqin as kujt, por jam këtu për të mbroj veten time, dinitetin tim. Unë kam reaguar në fakt kur publikua lajmi për këtë çështje në mediat belge në tetor të vitit 2014. Fillimisht kanë qenë artikuj thuese me të njëjtin tekst me standarde skandaloze në raport gazetaresk, të botuara në portalet të një grupi mediatik të Belgjikës. Asnjë gazetar nuk më mori në telefon për të më pyetur. Në fakt u duk të arsyeqare se ishte një trafik i pastër mediatik. Atëherë unë i konsideroj një shantazh të fliqur dhe i kam identifikuar autoret e këtij sulmi të paskrupullt. Gjithsesi unë i kam sqaruar edhe politikisht këtë histori, kush ka pasur vesh e ka kuptuar. Gjë e më keqe është shkatrimi i imazhit për personin që përfaqëson vullnetin e popullit në këtë sallë. Unë në fakt nuk kam kërkuar mbrojtje as nga ministri i brendshëm Samir Tahiri, as nga kryeministri Edi Rama. Para deputetëve të opozitës duhet ju them se as për një çështje, as për një tjetër, as për çështjen e vllajt tim, asnjëherë unë nuk kam qenë skllav i kryeministrit, as i kryetarit të parlamentit. Unë jam skllav vetëm para Zotit dhe askujt tjetër. Atëherë unë, të nderuar deputet, nuk jam këtu të ju kërkoj votën kundër kërkesës prokurorisë, po ju them që mos ta fusni fare në rendin e ditës. Nuk ka asnjë lloj problemi. Kjo është një çështje që i takon drejtësisë dhe vetëm me drejtësinë shqiptare apo gjykatën e Tiranës, apo gjykatën belge, apo Strasburgun, unë do ta zgjidh çështjen time dhe do ta zgjidh drejtën time. Faleminderit. Jam i gatshëm. Kush të ketë ndonjë pyetje, i përgjigjem. Po. Faleminderit, zotë.